Gjyqtari Gjin Gjoni ka dorëzuar dorëheqjen për largimin nga sistemi i drejtësisë. Gjoni, aktualisht gjyqtar në Gjykatën e Apelit të Tiranës, e ka nisur letrën e dorëheqjes Këshillit të Lartë Gjyqësor. Gjyqtari i Gjykatës së Apelit të Tiranës Gjin Gjoni ka dhënë dorëheqjen. Kërkesën për dorëheqje ja ka dërguar Këshilli të Lartë Gjyqësor në 17 korrik. Kërkesa ende nuk ka mbërritur në kolegjë. Aktualisht Gjoni është ende në hetim administrativ, por ende nuk është përballur me vettingun. Pikërisht me këtë fakt lidhet edhe lëvizja e fundit për të ikur nga sistemi i drejtësisë. Gjoni e ka dorëzuar dorëheqjen për shkak se ai gjykon se procesi i vettingut me të cilën ende nuk është përballur, nuk është i barabartë sipas gjyqtarit. Procesin e rivlerësimit e kalojnë të gjithë ata që shërbejnë politikës. Përgjatë 27 viteve i kam shërbyer me devotshmëri vetëm kushtetutës dhe ligjit. Kam ditur të qëndroj me profesionalizëm presionit. Prej kohësh sistemi i drejtësisë është në kolaps. Lëvizja dhe sfida e vettingut nuk kanë më të njëjtat parametra dhe as kritere të barabarta për të gjithë. Nëse je shërbëtor i politikës, nëse firmos dhe vulos pa menduar, nëse je shpallur më parë armik i partisë, nuk shihesh me sy të mirë dhe përfundon në rrugë. Për 7 vite me radhë jam nështruar sulmeve politike nga përfaqësues të pushtetit ekzekutiv. E vetmja mënyrë që kam mbetur për të shërbyer publikut është që të dorëhiqem duke mos lënë padrejtësinë që të marr përpara këdo vetëm nga frika e pushtkatimit pa gjyq. Trupa e cila më gjykon mua dhe kolegët e mi të nderuar, të cilët kanë mbajtur peshën nga vështirësitë më të rënda dhe më të mëdha, është në nivel që lë për të dëshiruar, si në aspektin profesional dhe në formimin e përgjithshëm, si dhe në lidhjet që kanë me politikën. 80% e tyre kanë qenë në punës të kësaj administrate. Për këtë arsye kërkoj të heqë dorë në mënyrë të paevokueshme nga statusi i gjyqtarit, si dhe njëkohësisht dhe gjyqtar i Gjykatës së Apelit, dhe përrjedhoj edhe të anëtarit të Kolegjit Zgjedhor. Thuhet në kërkesën e Gjonit drejtuar Këshillit të Lartë Gjyqësor.